Jemi rikthyer sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë, siç po e ndiqni edhe përmes fleshit ton informativ të nderuar shikues. Kolegja Klodiana Lala ka mundur të komunikojë me babain e një prej të arrestuarve tashmë, Rusit Zorik, dhe unë do të lidhem tani drejt për drejt me të për të mësuar se çfarë ka deklaruar ai për të birin. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje, Ola. Po, si, atë News 24 ka patur një kontakt me Yuri Zorin, babain e Mikhail Zorin, një prej tre personave, dy rus dhe një ukrainas, të arrestuar pak ditë më parë pas një incidenti në ish uzinë mekanike të Gramshit dhe të cilët pombahen nën masën e arrestit me burg në dyshimet për spionazh. Yuri Zorin i deklaroi përmes një letre të dërguar në aplikacionin WhatsApp, shoqëruar edhe me foton e tij, një letër të gjatë News 24 bazuar në disa pyetje që televizioni drejtoi atij. Vitin e kaluar, thot ai, djali im Mikhail Zorin u diplomua në Universitetin Rus të Teknologjisë Kimike në Moskë dhe mori një diplom bachelor. Ai mori një diplom në teknologji kimike dhe pas kësaj vendosi të vazhdoi studimet në Europë. Në këtë drejtim ai zgjodhi Pragën, ku studioi gjuhën çeke për një vit të tërë dhe në qershor të këtij viti ai hyri në shkollën e lartë të teknologjisë kimike për të marrë magjistraturën atje. Në korrik, thot babai i tij Yuri Zorin, Mikhaili filloi pushimet dhe vendosi të shkonte në një udhtim në Europë. Ai sqaroi se i biri do turizmin e pa organizuar, do me thënë kur u thon vetën. Si regull, thot se djali i ti u thoi me një biciklet, një qantë shpine, mbi supe dhe një tent në bagash. A i planifikoj, si pas babajt, një udhtim në Greqi, në përmjet Kroacis, Malit të Zi dhe Shqipëris. Deri më 17 gusht, a i u thoi vetëm dhe më pas u takua me miqtë e ti Svetlana Timofeva, një blogere njohur, dhe Fjodor ose Fedir Alpatov, shtetas nga Ukraina. Ata vazhdojnë të udhtojnë së bashku me makinë, shpjegon babai në këtë deklaratë dhe letër dërguar News 24. Mikhail, sipas tij, është i interesuar në Urban Exploration, shkurtuar si Urbex. Ky është një studim i objekteve industriale, pra pjesë e harruar ose e ndaluar e qytetërimit njerëzor. Si rregull, deklaron Yuri Zorin, i cili është me profesion avokat, këto janë objekte industriale të braktisura, minjera, bunkere e tjera. Ai mban një blog në rrjetet sociale dhe publikon fotot e tij atje. Me sa di unë, këtij komuniteti deklaron Yuri Zorin, studiuesish i përkasin edhe miqtë e Mikhailit, dhe për këtë arsye Shqipëria, thot ai, e tërhoqi djalin e tij për faktin se ka shumë objekte të tilla në territorin e saj, veçanërisht bunkeret e braktisur që u ndërtuan gjatë luftës së ftohtë. Ai flet edhe për mesazhin dhe komunikimet e fundit që ka patur me të birin përpara se ai të arrestohet, pasi hodhi spray mbi dy ushtarët në ish uzinë mekanike të Gramshit. Ne kemi një familje të lidhur, thot ai ngushtë, dhe ne të katër, gruaja ime, unë, djali im i vogël dhe Mikhaili, flasim vazhdimisht në rrjetin Telegram. Mesazhi i fundit nga Mikhaili u mor në datën 20 gusht ora 14, pra rreth orës 14. Na dërgoi një foto dhe tha se binte shi dhe ai dhe miqtë e tij ishin në makinë. Pas kësaj Mikhaili pushoi së komunikuari, deklaron babai i tij Yuri Zorin në këtë komunikim të gjatë dhe detajuar për News 24. E kuptoj.